Edi Rama dënjoi të ishte sot në parlament pasi e bëri një ditë pushim dhe zbriti nga charteri personal. Sigurisht që sot do merrte pjesë pasi votohej rezoluta e tij kundër korrupsionit për kthyer ndryshës si kapja e spakut. Sot Babloku i ktheu përgjigje opozitës me demek për kundërshtit mbi rezolutën e PS-s për korrupsionin. Thon shkurt kapja e spakut. Rama vazhdoi ta shiste si luftë fort ndaj korrupsionit që i garanton atij pushtetin deri në vitin 2030, por nga ana tjetër siguron dhe rrugën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian akoma ftoi opozitën ta votonte këtë rezolutë duke i bërë presion pazari hapur të tipit votojeni tani shkurt se do e bëjmë gjate prap do ta votoni. Madje Babloku shkoi më tej dhe i bëri opozitës moral Allahspa. Ky i fundit është ilaçi i hidhur që o e piovdes tha ai. Rezoluta antikorupcion është qëfar duhet nga ky parlament sot Republikës dhe i qytetarve për të mbështetur antarësimi në BE në 2030-ën. Kjo nism nuk ka të bëj me komentet që janë, janë fantazuar që limet të fsheta si vën janë në kontrole spakut. Jo, ne jemi në luft me korupcionin prej 10 vitesh nda i ka ndodur edhe reforma në drejtësi bashk me lindjen e spakut që ka patur ka e do të ketë mbështetjen pa kushte të kësaj shumica. Spak është i laqë i hidur që e pi of des dhe kush e pi një her po një her jo si gjbëniju, jo nuk ka shansë të vetë po vetëm zgjata agonine vetë dhe tre këtë siç po tretet në jutë e rrugica e shpresës pikërisht se ne jemi futur në luftë me korrupsionin ka ndodhur edhe transformimi përmes digitalizimit bashkë me fundin e rradhëve pafundë dhe reforma e prokurimeve publike dhe ngjitja e Shqipërisë nga vendi i fundit në të parin në pikzimin rajonal në këtë fush ndaj ka ndodhur edhe çelja e bisedimeve për negociata lufta e nisur 10 vjet më parë kundër korrupsionit është e vërtet Ku shërria numëron u thirë kjo e a i duke e këthyrë opozitën politike dhe mediatike në logore baltosje thjesht do të gjytet vetë dhe do të nëzijet nga Amëria, thotë rama të kësa propagandon gjere gjatë. Tani nuk po merret vesh kjo punë. Në fillim e ftuan Ramon ta sillten Parlament rezolutën kundër Spakut se do e votonin bashk, tani bën sikur nuk duan në publik. Gazment Bardhi bëri sot sikur shpërtheu në Parlament duke i thënë Edi Ramës se kjo nismë do të ishte pabesueshme pasi vetë kryeministri është arkitekti kriminalizimit e A i kriminalizimit të institucioneve. Ai thekson se nuk ka nevojë për rezoluta, por për akte dhe veprime. Pastaj Bardhi hyri direkte në të dhe i bëri bilancin socialistëve me të inkriminuarit në radhët e tyre. E vetmja gjë pozitive që mund të veçojë në këtë qeveri dhe nga ky kryeminist ditën e sotme, edhe pse u deshën më shumë se 4000 ditë ta kuptonte, është pranimi prej tij se na u më në fund një përpjekje e veçantë ndryshe dhe e vendosur kundër korrupsionit të kësaj qeverie. Lufta ndaj korrupsionit përhapur që është rënjosur si asnjëherë më parë në administratën e kryeministrit Edi duhet të trajtohet nga kuvendi si prioritet kombëtar sepse kjo është një çështje e një rëndësie kritike për të ardhmen e Shqipërisë. Por një, një Pjesë me tillë do të ishte e besueshme diçka pozitive për vendin. Do të ishte e serioze vetëm nëse ata që e propozojnë janë vetë serioz dhe të gatshëm për t'a luftuar korrupsionin. Grupi parlamentar i PD-s ka mbështetur dhe mbështet fuqimisht luftën ndaj korrupsionit, mirë qeverisjen dhe shtetin ligjor. Jemi ne që kemi bërë 11 vite betej për këtë me qeverinë më të korruptuar të këtyre 34 viteve më e korruptuara në rajon e Europë, thot Bardhe. Kreu i Partis Demokratike Lulzim Basha është përtheu sot për rezolutën e socialistëve për të kapur drejtë si nere, sigurisht në bashkëpunim me rithemelimin. Për bashën, rezoluta kunder korupcionit mund të jetë akt elektorale apo komplot i pisot kunder spakut. Në njëm djetë vite janë rekordet më të ulta në luftën dhe i korupcionit. Qfar kërkojë të arjet me këtë rezolut? Qëndrimi i Partis Demokratike është i prerë, Në luft kundër korupcionit kemi hedhur gjithmonë votën pro dhe hapa aktiv, por nuk do të mbështesim shdo përpjekje kundër drejtsis dhe spakut. Presim që ata që e propozuan rezolutën, shqiptarët presin të shojë nëse është akt elektoral apo komploti pisot kundër spakut. Pse 10 muaj para zgjedhjeve vin me një propozim të tilë, pjët basha, këj fundit lejbroj votat kundër në fund të seancës plenare. Sali Berisha na bëri një punt të mirë këtë herë. Fal nën gratës së tij u zbulua dhe plani sekret mes Shqipërisë dhe Mbretërisë së Bashkuar për të goditur politikanët e korruptuar me pasurinë në Mbretërinë e Bashkuar. Media britanike The Times ka publikuar një artikull sipas të cilit një operacion sekret për ndalimin e bosve kriminal shqiptar që veprojnë në Britani, i koduar Crime State Nexus, ka nisur prej disa kohësh nga qeveria britanike. Projekti i nisur nga zyrtar në Ministrinë e Jashtme dhe të Brendshme ka si synim për të ekspozuar dhe vënë në shënjestër politikanët e korruptuar në Ballkan të lidhur me krimin e organizuar. Detajet e operacionit u zbuluan në dokumentet gjyqësore të qeverisë në lidhje me një betejë ligjore mbi vendimin për të ndaluar hyrjen në Britani të ish-kryeministrit Berisha. Gazeta britanike thot gjithashtu se mbrojtja politike u jep bandave më shumë rëndësi për të pastruar paratë dhe do të thotë që Shqipëria mund të përdoret si një stres i sigurt nga e cila mund të operojnë. Takimet e Edi Ramës në Athinë e Milano, ato të Gjermanisë dhe të Londrës që priten, kanë shpenzuar energji e para pa fund. Rama ka involvuar të gjitha bashkite administratën për të organizuar jashtë vëndit atë zhytje në turm që në Shqipri nuk e realizon prej vitesh. Të gjitha mitingjet e takimet e mazhorancës në Shqipri janë me karike të numruara, pasi njerëzit nuk janë më entuziast këtu, sepse vuajnë për tjetuar të përdiqmen. Emigrantët nuk e kanë këtës, por një pjesë e tyre mbajnë ende një sy në Tiran. E shumica prej tyre natyrshëm nuk e duan sa pasi prej ti kanë lënë vendin dikur. Ktu Rama kërkon të vrasë me një gur dyzoq. Së pari tu tregoj Mitsotaqisit në Athinë Georgia Melonit në Rom, që po ju kërkon bashkëdetarëve të tij që të votojnë për ta. E nga ana tjetër ti mbaj larg shqiptarët e Europës nga Tirana, pasi nëse ata kthehen edhe pse jo të gjithë mund të shkaktojnë përmbysjen, qoftë militantët e SMITOS, qoftë ata të së djathtës, qoftë pjesa më e madhe që kërkon një ndryshim cilësor. Këtë ndryshim të madh Edi Rama kërkon ta ndalojë qoftë edhe përkohësisht. Mund të vini si investitor, thotë, por nuk dëshiron dëshiron të vinë si votues apo aq më keq si aktor politik. Nuk duket se Rama në takimin me diasporën ka frikë se këtë pjesë ja merr Sali apo Ilir Meta, por hapësira që kanë krijuar ata po, është kjo pjesë e shoqërisë që rrezikon çdo ditë më shumë pushtetin e Edi Ramës. Do të thonë të gjithë intelektualët e studiuar në perëndim që nuk kanë besim te kjo klasë politike e mund të vinë të përmbysin gjithçka. Shpërthimi i papritur i stuhis në kshilin e lartë të prokuroris nuk është një vetëtim në qel të hapur, gjithë po shvillohet në një kokur kur spak, institucioni më i rëndësishëm i varsisë të këllëpës, është këthyre në armiku nëmër një të politikës. Alfred Balla, kretari i këllëpës që është zjedhur nga radhët e organizatave jo qeveritare, u shkarkua papritur nga kolegji i përgjithë i apelimit, duke e ndaluar që për të paktën pak të në 15 dy antarë të tjerë të kshilit të lartë të prokurorisë, Tartar Bazaj dhe Nuri Hanse Iti, u kam baruar mandati me kohë. këllëpon po dhe në një udhë kryesh shumë delikat në një kodë vështirë, ku pas ofensivës së fortë të spakut, mazhoranca ka ndërmar një nismë politike për t'i vën kufirin të thana prokurorisë speciale. Nuk është as pak e rastësishme që e gjithë kjo shvillohet në një dit, kur në kuvënd po diskutohet jo vetëm rezoluta e mazhoranc që, si që në mos do kufizohet Zë Sparkun do të ndryshoij ligjet në të cilat bazohet veprimtaria e prokurorisë speciale. Sinjalizimet janë se do të ndryshohet Kodi Penal dhe ai procedurës, për rastet e shpërdorimit të detyrës ku do të kufizohet deri në ndalim. Mundësia e spakut për të arrestuar apo shpallur të pandehur një zyrtar shteti. Megjithatë, jemi ende në hipoteza, gjithsesi vetëm logjika bën të kuptojë se kemi të bëjmë me një tronditje pushteti brenda organit që zgjidh jo vetëm drejtuesit e spak, por edhe prokurorët. Flitet ndërkaq se edhe nene të tjera të kodit penal mund të kenë ndryshime kryesisht ato që kanë të bëjnë me ndjekjen e zyrtarëve në ndyshim po të arsyeshëm. Poa do ta lejojnë amerikanët dhe europianët një katapultim të tillë të institucionit që kontrollojnë emrimet në drejtësi? Gjasa janë që nuk do të ndodhe siç duhet largimi i kreut të klp hap një lojë të re përballë synimit të Edi Ramës për të ndërmarrë një reformë të re në drejtësi, e cila mund të shkërmoqet me ditë nëse SPK shkakton një tornado me etimet e tij. Ndërkohë mbledhja e, e sotme për të vendosur mbi ndërkohë mbledhja e sotme e klp për të vendosur mbi fatin e Ballës. U shty. Pas i e mbajti 4 vite në sirtar, dosjen e bandës a të mikrokredive pa bëras njëve veprim Prokuroria e Tiranës brenda 3 ditësh, hetoj e qoj në gjukat vendimin për arestimin e 9 nga 20 antartë të kësaj bandë, që ka zhvatur në bëjnë 150.000 shqiptar dheri ditën e arestimit. Mes të arestuarve më 23 maj 2024 është arben me skuti, koka e bandës si cili ishte arestuar dhe më 22 korik 2022 gjatë tentativës për arratisje me pasaport amerikane false, pas kalzimit që bëri Ministri Ministria e Drejtësisë për krijim dhe drejtim grupit të strukturuar kriminal me aktivitet mashtrim me vjedhje të qytetarve. Por pas disa muajsh Arben Meskuti u la i lirë për gjoja mos respektim procedurës së mungesë provash dhe ju pushua çështja, duke u rikthyer aktivitetit të mashtrimit e vjedhjes me agjencin Mikrokredit Albania, Final dhe Credopical. Ai veproi në bashkëpunim me agjencitë jute kredit Fondi Besa dhe Rjetin Përmbarimor Consulting Company e disa zyra juridike që ishin në pronësit për bashkët edhe me drejtor bankash, pasi u dy vite i lire në aktivitet ma shtrimi po e njëta polici, prokurori e gjukat. Më 23 maj 2024 e arrestoj për sëri Arben Meskutin me të njëta dhe akuza e prova si drejtu e si të njëtit grup kriminal të mikrokredive e zyrave për mbarimore. Jam bërë shumë denoncime në spak që thonë se për lirimi në vitin 2022 dhe pushimin e qështjes penale. Arben Meskuti pagoj mira euro rëshfete nga milionat që u ka vjetur qytetarve. Kultivimi i kanabisit u miratua me ligjin nr. 61/2023 datë 20 korrik 2023 si këmbgulje personale e diktues së Edi Ramës mbi majorancën parlamentare që votoi pa asnjë kundërshtim. Por organizmat ndërkombëtare që i hapën rrugë mbi këshirin këtë biznes në vendet jashtë SBA-s janë skeptik për korrektësinë e qeverisë shqiptare në konkretizimin e këtij aktiviteti për faktin se kupola e pushtetit ka lidhje me grupet kriminale të kultivim trafiku të drogës. Sipas kushtit të partneritetit me organizmat mbikëqyrëse në muajin tetor 2 2023. Kryeministri Edi Rama i dërgoi organizatos për bashkpunim e zhvillim ekonomik me qendër në Paris. Emrat e 30 kompanive kandidate me ortak shqiptare të huaj, të përzgjedhur paraprakisht që do licencohen për kultivimin e kanabisit në 200 hektar sipërfaqe totale. Por kjo organizatë ka refuzuar emrat e subjekteve të propozuar nga Edi Rama, si ortakëri shoqërisë shqiptare me biznese turke, italiane, serbe, australiane, angleze, norvegjeze, gjermane, zvicerane, bullgare, hollandeze, spanjolle, japoneze, finlandeze. OECD i refuzoj sepse rezultuan që pas logove të firmave të huaja ortake, që për zgjodhje e propozoi Edirama janë individë grupe të përfshirë në trafik droge e pastrim parash. Po kështu shërbimet partnere të konsultuara me FBI-n, DEA-n, Europol, Antimafia e SPAC kanë zbuluar se pas firmave ortake shqiptare që ndrojnë eksponente grupe të trafikimit të drogës, parajsave fiskale, pastrimit parave, bankave me lidhje ruse kineze. Sipas informacionit, në listë do të jenë ato firma që ka përcaktuar Edirama, të cilat do të licencojnë janpër kaluar në filtrin e agjencisë së antikrimit të Shqipërisë DEAS dhe Europol sepse kështu ka urdhëruar bablloku Më 24 maj 2024, banorët e Roskovec si dorzua në spak me shënimin personalisht në dorë drejtu e si Taltin Dumani, kalzimin penal në dhe i kretare së bashkis Majlinda Bufi dhe vartësve të saj për teci në zonën bujësore Suk Strum Velmish Drenovice të tjerë. Teci në Roskovec është investimi sekretarit për gjithë të krej ministrisë në Gaci në orta kri me oligarkum bashkim ulej, projekt preferenciale klientelist që u umiratua me procedurat të përshpejtuara nga qeveria e bashkia. Pamfleti po publikon për hertë parë dokumentet zyrtaret artuar afsheurazi për të miratuar lejen e tecit që do helmoj tokën, ujin, produktet bujqësore, bagtit dhe jetën e banorëve të zonës më të popullore prodhuese të Bashkisë Roskovecit. Me vendim numrin 153 datë 29 dhjetor 2023 të kryebashkiakes Melinda Bufi u urdhërua ndryshimi i planit të zhvillimit të territorit për zonën e banorëve bujqësore ku do ndërtohet teci. Në fakt vetëm 10% e energjisë do përdoret për Roskovecin, ndërsa 90% do eksportohet në Greqi nga pronarët Ëngjëlla Gaçi e Bashkimulaj. Prandaj procedurat për ndërtimin e tecit u bën me shpejtësi si nga bashkia e qeveria pa përfilur banorët që janë drejtuar spakut. Jorida Tabaku ngriti sërish zërin sot për xhepin e shqiptarëve. Debutetja e Partisë Demokratike e pyeti sot kolegët socialist në lidhje me shërbimet që marrin shqiptarët ndonse paguajnë taksa më të larta. Buxheti i shtetit vitin e shkuar mblodhi pothuajse 264 milionë euro më shumë, ndërsa viti u mbyll me një suficit e shtesë prej 150 milionë eurosh. Apo i merrni këto taksa mbrapsht, apo merrni çmime më të ulta, a keni më shumë shërbime, pensione më të larta, shëndetësi falas, më shumë rrugë? Pyet Tabaku ndërsa argumenton se ndryshe nga sa pritej për kaq shumë taksa që nga dyqanet, fshatarët në Tezga e deri tek xhepat e qytetarëve nga supermarketet me taksa të larta, ato shkojnë në xhepat e pronarëve të koncesioneve dhe PPP-ve. Kjo ka ndikuar në shtrëtimin e jetesës prej taksave që nuk kanë prodhuar më shumë shërbime për qytetarët, të cilëve u janë marrë më shumë taksa por nuk janë dhënë më shumë shërbime, thot Tabaku. Inteligenca artificiale do të prek pëthuese 20% të vëndëve të punës në mbar boton, duke zëvëndësuar disa dhe duke plëtsuar të tjerat. Ne kemi nevoj për një ekulibër të politikave për të shfridzuar potencialin e ri. U shpre në përmjet një blogu, Kristalina Gjorgjiva, dredoresh menagjuese e fondit monetar në dërkomtar. Ajo tha bota është në prag të një revolucioni teknologjik që mund të nxjisë produktivitetin, rritjen globale dhe trisë të ardhurat në mbar botën. Megjithatë, mund të zëvendësojë vendet e punës dhe të thellojë pabarazinë. FMN sugjeron se shtetet duhet të krijojnë një seri politikash për të shfrytëzuar në mënyrë të sigurt potencialin e madh të inteligjencës artificiale në dobi të njerëzimit. Në tregjet në zhvillim dhe vendet me të ardhurat të ulta, ekspozimi i inteligjencës artificiale pritet të jetë përkatësisht 40% dhe 26%. Këto gjetje sugjerojnë se tregjet në zhvillim dhe ekonomi në zhvillim përballen me më pak ndërprerjet mënyhershme nga inteligjenca artificiale. Në të njëjtën kohë, shumë prej këtyre vendeve nuk kanë infrastrukturën ose fuqinë punëtore të aftë për të shfrytzuar përfitimet e inteligjencës artificiale, duke rritur rrezikun që me kalimin e kohës teknologjia mund të përkeqësojë pabarazinë midis kombeve. Inteligjenca artificiale mund të ndikoj gjithashtu në pabarazinë të ardhurave dhe pasurisë brenda vendeve. Si që analizon monitor, do të kryohet polarizimi brënda grupeve të të ardurave me punojnësit që mund të shfrydzojnë inteligencën artificiale duke par një rritje në produktivitetin dhe pagat e tyre. Një ngjarje rëndë tronditi sot opinionin publik, një i ri humbi jetën duke e punuar në një pallat në ndërtim të sipër. Ngjarja ka ndodhur në rrugën Aleksander Moisiu në Tiranë kur rreth orës 8:20 në një pallat në ndërtim të sipër, teksa kishte marrë turnin për të punuar, një 28 vjeçari me iniciale AF bie nga lartësia. Si pasojë dëmtimeve të marra, një 28 vjeçari ka humbur jetën. Pas ngjarjes rëndë shoqëruar drejtuesi teknik i punimëve. Bazuar në dëshmitë e kolegëve në vend ngjarjes, mësohet se i rju, kishte vetëm 20 minuta që kishte marrë turnin në momentin e ngjarjes ai përmbushte disa kova me llaç në lartësinë e objektit. Konfederata e Sindikatave të Shqipërisë ka reaguar lidhur me pesë rastet e aksidenteve në vendin e punës që janë regjistruar vetëm këtë muaj. KSSH thotë se ky bilanc është një alarm dhe se shkak për aksidentet dyshohet jetë mos respektimi i kushteve të sigurisë teknike në punë. Kosova bën një hap para në drejtim të NATO-s. Asambleja Parlamentare e NATO-s miratoi sot rekomandimin për avancim të statusit të Kosovës nga anëtarë vëzhguese në antare të asociuar. Shumica e vëndeve kanë vëtuar pro, një vot ka qenë kunder dhe 14 vënde të tjera kanë abstenuar në takimin e asambles në Sofje të Bulgaris. Asamblea parlamentare e NATO së është institucionalisht e ndar nga NATO, por shërben si një lidhje e rëndësishme mes NATO-s dhe parlamenteve të vëndeve antare. Ajo përbëhet nga 281 delegat, nga të 32 vëndet antare të NATO-s. Aktualisht antare të asociuara janë 9 shtete në mesin e tyre Serbia e Bosnjë-Hercegovina, u vëndi i Kosovës Kosovës është delegacion vëzhgues me dy ulse, ndërsa me avancimin e statusit do të mund të zgjerohet. Ministri jashtëm i Lituanisë si e alarmin se Rusia po planifikon sulme në vendet e NATO-s. Kemi informacion se Rusia po planifikon të kryejë atentate terroriste brenda vendeve të NATO-s. Kjo është deklarata para lajmëruese që ka vënë alarm me Europën këto orë. këtë orë dhe këtë deklaratë ai e bën në mes të Këshillit të Ministrave të Jashtëm të BE-s. Ai këshillon që reagimi duhet të jetë përmes ndihmës së Ukrainës, në mënyrë që të fitojë luftën pasi sipas tij kjo është mënyra për të ndaluar Rusin, të braktisin frikën tonë për të reaguar kundër Moskës, thotë ai. Kjo vjen në një kohë kur presidenti Vladimir Putin është larguar nga vendi ti Rusia. Shefi i Kremlinit po zhvillon vizitën e tretja shtetit në mandatin e saponisur, pas kinës ku foli për rem të ribotror Bielorusis ku ka zhvendosur armë bërthamore, Putin gjendet në Uzbekistan për të thelua raportet dhe për ekonomin, por në teren lufta me sushtrive në Ukrajin nuk kanë dalur. Organizata e Kombeve të Bashkuara i jep alarmin për situatën në Gaza pas sulmeve të Izraelit në Rafah. Agjencia e OKB-s për Refugjatët palestinez, deklaron se raportet për sulmet ndaj familjeve që kërkojnë strehim në Rafah, në skajin jugor të ripit të Gazës, janë të vërteta. Informacionet që vijnë nga Rafah për sulme të mëtejshme ndaj familjeve që kërkojnë strehim janë të vërteta. Ka raporte për viktima masive, duke përfshirë fëmijë dhe gra në mesin e të vrarve. Gaza është ferr në tok, imazhet nga mbrëmja e kaluar janë një tjetër dëshmi për këtë thot OKB zyrtarët palestinezë të shërbimit shëndetësor dhe të emergjencës civile thonë se sulmet ajrore izraelite vran paktën 35 palestinezë dhe plagosën 10 ra në një zonë në qytetin jugor të Rafah. Ushtria izraelite bën me dije se forcat e saj ajrore goditën një kompleks të Hamasit në Rafah dhe se incidenti ishte në shqyrtim, ndërkohë ka reaguar sërish lider botror nga presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tek ai francez Emmanuel Macron kundër sulmeve të Izraelit në Rafah.